Dhe për në fond kemi një informacion nga sfera sportive. Në këtë periudhë kohore, klubi futbolistik Lugina ka pasur rritje të aktiviteteve sportive. Gjithë këto të arritura janë bërë me mbështetjen e gjithë njerëzve që e duan sportin. Falënderimi veçantë është për kryesinë e klubit futbolistik Lugina dhe gjithë sponsorëve që kanë ndihmuar klubin futbolistik Lugina. Gjatë këtyre ditëve, klubi futbolistik Lugina ka pasur rritjen në çdo aspekt. Në këtë shkrim, do sqarojmë në disa pika të shkurta rritjen dhe zhvillimin e klubit futbolistik Lugina. Klubi futbolistik Lugina është themeluar në vitin 2014. Klubi futbolistik Lugina, që nga themelimi, ka edhe shkollën e futbolit Lugina. Klubi futbolistik Lugina nga viti 2015-2016 merr pjesë në Ligën e Rrethit Fqinjës, ku ende garon në këtë ligë. Klubi futbolistik Lugina në pranverë të vitit 2017 hapi degën në shkollës futbolit edhe në qytetin e Bujanocit. Klubi futbolistik Lugina me grup moshat 2004-2005 në qershor të 2018 shpalet kampion në rrethin e Fqinjës. Klubi futbolistik Lugina në vitin 2018 fillon garën me dy grup mosha në ligën e rrethit Nishit. Klubi futbolistik Lugina në vitin 2019 ka hapur edhe zyrtarisht shkollën e futbollit Lugina në fushë Kosovë. Klubi futbolistik Lugina në vitin 2019 në Bujanoc do hap degën për klubin e femrave. Klubi futbolistik Lugina gjatë 1600 ditëve nga klubi janë avancuar në ekipe tjera nga rajoni 12 lojtarë. Në këtë periudhë kohore, klubi futbolistik Lugina ka pasur vetëm rritje të aktiviteteve sportive. Të gjithë këto të arritura janë bërë me mbështetjen e gjithë njerëzve që e duan sportin. Falënderimi veçantë është për kryesin e klubit futbolistik Lugina dhe gjithë sponsorëve që kanë ndihmuar. Klubi futbolistik Lugina, Krenaria e Luginës së Preshevës.